lausuivat tunnustuksia. Okay, good morning. We are now recording. My name is Ulla Lehtinen and I'm from the Office of the Prosecutor in the Tribunal in The Hague. Unë quhem Ule Lehtinen dhe punoj në zyrën e Tribunalit Hagës, zyrën e prokurorit të Tribunalit Hagës. And we are doing an interview with Mr. Agim Zogaj in prison. Po bëjmë intervistë me zotin Agim Zogaj në Prizren. My name is Alex Whiting. I'm a trial attorney from the Office of the Prosecutor in The Hague. Do të thotë unë jam Alex Whiting, unë jam prokuror pranë zyrës së prokurorës Tribunalit Hagës. My name is Artan Grubi. I'm an interpreter with the ISTY's office in Skopje. Unë quhem Artan Grubi dhe punoj si përkthyes pranë zyrës Tribunalit Hagës. Unë ju përshëndes, ju që keni ardhur atje. Dhe ju pres, mik pritje. And I welcome you. What we're going to do is first give you an introduction and an explanation for why we are here to talk to you. And I don't want you to say anything, I just want you to listen. Do të në fillim do të nuk duhesh thuash asgjë, po vetëm dëgjoj sepse do t'i tregojmë, do ta tregojmë se pse jemi këtu dhe pse dëshirojmë të bisedojmë me ju. And then we're going to advise you, read you your formal rights that you have and make sure that you understand them. Më vonë do t'i lexojmë drejtat tua formale që i ke, edhe do të sigurohemi që i ke kuptuar ato drejta që i ke. And we'll only start to ask you questions once we have completed that procedure. Do të fillojmë të parashtrojmë pyetjet ty vetëm kur ta mbarojmë këtë procedurë. Mr. Zogaj, you know, I think, that we are prosecuting in The Hague a case that involved events that happened in Lapushnik in the summer of 1998. Zoti Zogaj, më merr mendje se ju e dini që ne në Hag po e përndjekim një rast për ndodhitë që ka ndodhur në Lapushnik në vitin 1999, në verën e vitit 1999. No, 98. 98. We know that you were in Lapushnik in the summer of 1998. Ne e dim që ju keni qenë në Lapushnik në verën e vitit 98. I'm going to tell you the things that we know about you and what happened in Lapushnik. Unë do t'rregoj gjërat që ne I dim për juve edhe për atë çka ka ndodhur në Lapushnik. And tell you why it is that we want to talk to you. Dhe t'ju tregoj arsyeën se pse ne dëshirojmë të flasim me juve. We know that there was a prison camp. Ne e dim që ka pas një kamp të burgosurve aty. In Lapushnik. Në Lapushnik. We know that you were a guard there at the camp. Dhe e dim që keni qenë roje në atë kamp. A number of witnesses have identified you as a guard there at that camp. Disa dëshmitar ju kanë identifikuar juve si roje në atë kamp. We've shown them pictures and they've picked your picture out of many pictures. Ju kemi tregu fotografi dhe ato e kanë zgjedhur fotografinë tuaj në mes shumë fotografive. We know that some bad things happened at that prison camp and at the end of that prison camp in Lapushnik. Ne e dim se shumë gjëra të këqija kanë ndodhur në atë kamp, do të në kampun e Lapushnikut. We know that you were not in charge. Ne e dim që ju nuk keni qenë udhëheqës aty. We know that you were ordered to do things. Ne e dim që juve ju kanë urdhëruar që të bëni gjëra. And we know that your main job in the camp was to to guard the gate, that you stood at the gate, sometimes on the inside of the gate, sometimes on the outside of the gate. Ne e dim që puna juaj kryesore ka qenë që ta ruani do të thotë portën, derën e hymjes, dikur keni qëndruar jashta, dikur keni qëndruar brenda derës. We know that sometimes you were ordered to move prisoners around. E di që ndonjëherë ju kanë urdhëruar që ti do të thotë që ti merrni të burgosur dhe ti dislokoni. To bring them from one room to another room. Për t'i sjellë prej një dhomën tjetër. We know that you would sometimes bring food and water to the prisoners. E dim që shpesh ju keni sjell ujë dhe bukë do të thotë burgosurve. We know that you were with a group of prisoners on the day at the end of July when Lapushnik fell. Edhe dim që keni qenë me një grup të burgosurve në fund të korrikit kur Lapushniki ka rënë. We know also that you were not the worst guard
that was there at Lapushnik. Ne gjithashtu e dim që ju nuk keni qenë roja më i keq që ka qenë aty në Lapushnik. We know a number of witnesses have told us that you actually tried to help them in the prison. Disa dëshmitar na kanë thënë që ju jeni munduar që t'ju ndihmonin në burg. We know that you would sometimes give them cigarettes. E dim se disa herë ju keni dhënë edhe cigare. And find other ways to talk to them or to help them. Edhe keni gjetë mënyra tjera për me folë me ta, për me mundu me ju ndihmu. Now, as we are going to explain to you when we read you your rights, you are considered under the rules of the tribunal to be a suspect. Do të thotë ju sipas rregullave të tribunalit do të konsideroheni si i dyshim, gjërsa ne ju lexojmë të drejtat e juaja. But we are here, and you are a suspect for things that happened at Lapushnik. Do të thotë ju jeni i dyshuar për disa gjëra që kanë ndodhur në Lapushnik. And I want to be very clear and honest with you about that. Dua që të jemi sinqert dhe pastër t'ju tregoj në lidhje me këtë. But we want to talk to you because we want your cooperation. Ne duam të flasim me juve për shkak se duam bashkëpunimin tuaj. As I said, we know that you were not the worst guard and that you were ordered to do a lot of the things that happened at that prison. Siç thash, ne e dim që ju nuk keni qenë roja më i keq në kamp dhe e di që shumë urdhra ju ka dhënë për të me urdhra keni punuar. And even though you are a suspect, Edhe pse jeni dyshim, të dyshuar, and what that means will be explained to you in more detail. dhe ajo do të thotë i dyshuar, do t'ju shpjegoj më vonë në detaje se çka do të thotë ajo. What we're really interested in is your cooperation. Por ne më shumë jemi të interesuar në fakt për bashkëpunimin tuaj. Okay? Do you understand everything I've said? A kuptuat krejt se çka ju thash? Okay. Now I want you to listen to Ula, and he's going to go through and explain to you your rights, and then we can start the interview. Tash ndëgjoni Ulen, dhe ai do t'ju lexon dhe do t'ju sqaron drejtat e juaja dhe mandej mund të fillojmë intervistën. Okay, and for the purpose of the tape, I'll say that it's 10:56 a.m. Do të thotë është ora 10:56 e mëngjesit momentalisht, on the 19th of January 2004, kurse data është 19 janar viti 2004. and we are in the UNMIK SIU unit in prison. Do të thotë jemi në zyret e UNMIK-ut, SIU, departamentit e SIU në Prizren. And this is a video recorded a suspect interview with Mr. Agim Soga. Dhe kjo është do të thotë intervistë e incizuar në video me të dyshuarin zotin Agim Zogaj. A little while ago, each and everyone in the room introduced themselves. Mr. Soga, do you agree that everyone in the room has introduced themselves? Do të thotë më herët të gjithë u prezantuam. Apo pajtoheni që të gjithë jemi prezantuar, ndëgju që të gjithë u prezantuam, tregum se kush jemi. Prezentuam po në prapë, ja rrugë për atë çfarë funksione kanë atë. Yeah, you presented himself, but I forgot what are your functions. Well, okay. So Repeat them. we'll repeat them again. I apologize. No, it's okay. It's okay. And you should, anytime you have a question, please go ahead and ask it. Kur do që keni pyetje, lirisht vetni. Turn it down. Shka të kish për me vetë, lirisht vet. Okay, my name is Ule Lehtinen, Unë e quhem Ule Lehtinen and I'm an investigator with the Office of the Prosecutor in the tribunal. dhe jam hetues pranë zyrës prokurorës tribunalit. My name. Yeah, go ahead. My name is Alex. Okay. Po të municione kështu veçi në qëllëm vetë si s'dim ma shumë. Atë si se kuptova. I apologize for not understanding the first time, This is my but card. No, jo, yeah. në rregull është. Kjo është vizitkarta ime. E më dërë që për në shpojve vetëm. Ja, në rregull. My name is Alex Whiting. Emri im është Alex Whiting I'm a trial attorney dhe jam prokuror with the Office of the Prosecutor in The Hague. me zyrën e prokurorës në Hag. And Arthur is just working as an interpreter for us. He's working for us. Unë jam përkthyes dhe punoj për këta, për momentin. Okay.
So do you understand our functions now? A I kuptove tash funksionet tona? Yes. Okay, fine. So, Mr. Shoga, can I ask you to one more time give us your full name? A ka mundsi ju t'na tregoni emrin tuaj komplet? To ishte mja përgjim. I just Unë i wanted mojë to me letra për që të gjë. Papers will help me to remember. Okay, much fine, better. fine. Në rregull. Okay. Emrin tuaj? Agim Zoga. Agim Zogaj. And what is your father's name? Emri i babës? Idris. Idris. Okay, and your date of birth, please. Data e lindjes? Me 18 18th Kosovit, of April 1957. 1957. And where were you born? Ku keni le? Shofin Divja. In the village of Divjak. And what municipality is that? Cilës komuni përket ky fshat? Lipjani. Lipjan. And what is your current address? Adresa momentale cila është e juja? Dresa momentale rruga Tiranës. Street of Keona. Prezerem. Rruga Tiranës. Teonës. Tiranë. Tirana. Tiranës. Tirana. Rruga Tiranas. Logja Re. The new suburb. Jetari më thot. New Life, sorry. Jetari se konfundon The suburb called New Life. Okay. Jetari. Numër s'ka. There's no number. Okay. Is it a house or an apartment? Është shtëpi apo banesë? Je shtëpi, It's a house. Veç sa më shti fëmin ta. Just so that it can fit the children. Okay. Se më dorë banisë shka. Tre vajzi. I moved. I was in a apartment of a Serbian, but I had to go out Okay. to leave it. And what is your current occupation? Do you have a work? A punon diçka? Çka punon momentalisht? Me çka miresh? Unë momentalisht një ku më kom në Zali vje shumë keq që se në komë të të shpija më kishin kërku gruja më ka unë numër telefonit po për një numër së një mon lire më ta. I used to be in Italy, and I feel very bad that I didn't meet you. You've been asking for me, and my wife has gave me the phone number, but I couldn't Këtë call. tre ishin se kom pas të në me gjashtit të nëmës. So I missed one number here, and that is why I couldn't call. Okay. E ku i The morë number 3. shpjetër shu që ma tonë që e kishin pas në ta në shpet. When I came at home, I saw this, and my wife gave it to me. This is what you left there. Okay. Okay. So what did you work with in Italy? Çka keni punu në Itali? Ma shumë kom punu ndërgjimtarit të dizalitë të Construction. Construction. Do you have any work here since you came back? E prej se jeni kthy këtu, çka po punoni? A punoni diçka? Ka ishëm këtu ka dhe drejt tash edhe sezona dimit që tash It's winter season, so Okay. nothing. ju kom prit I was also waiting for you, se s'kisha përdu më në editar. and I wouldn't stay, you know. Okay. Fine. So as I've said, this interview is being recorded on video, Si tash kjo intervistë me juve po incizohet do të thotë në kamerë, në video. and at the end of the interview, the the original tape will be sealed together with Mr. Shogai, and we will sign the seal. Do të thotë në fund të intervistës, kaseta origjinale do të vendohet në një plek, edhe do të bëhet me vull, do të vuloset. Edhe do të nënshkruhet bashkë me juve të dy. And that will become evidence in the tribunal. Dhe më vonë ajo do të bëhet do të shërbehet si dëshmi pranë tribunalit. And one copy of the tape will be issued to Mr. Shogai. Një kopje e kasetës gjithashtu do t'ju jepet juve. Mr. Shogai, what is your mother tongue? Cila është gjua amtare, zoti Zogaj? Gjua juaj, Albanian. Okay. Do you feel comfortable with the language of the interpreter here today? A ndjehesh mirë apo e kupton gjuhën time? Gjuhën teme apo më kupton mu? Kuptoj se po do të dhe mirë me ndëgju për me kuptu. But I need to listen well in order to understand. Okay. If there is anything that you don't understand or that is unclear, please ask immediately so that nothing is unclear. Nëse ka diçka që nuk po kupton ose nuk e ke qartë, më njëherë pyet lirisht edhe sharoj. Everything that's said in this room here today will be translated from English to Albanian and from Albanian to English. Gjithçka që do të flitet sot në këtë dom do të përkthehet prej në shqip në anglisht dhe prej në anglisht në shqip. So, except for the discussions that we have between each other, I don't want you to have any discussions with the interpreter.
Do të thotë përveç se bisedimeve që do t'i keni ju dy direkt njëri me tjetrën, nuk duhet me bisedu me mua, nuk ka dëshirë që të bisedoni lirisht me mua. If something is unclear, you just ask for permission and we can clarify it together with the interpreter. Qofse diçka nuk është e qartë, nuk e kupton, nuk e merr vesh, vetëm kërko leje, do të thotë edhe nuk ka probleme të sharoj me një. Okay, do you understand this? Apo kupton? Okay. Now, to the following part, I want you to listen very carefully, Mr. Shoga. E tash, zoti Zoga, ju kisha preferuar që dëgjoni me vëmendje. You don't have to say anything or answer any of my questions unless you want to do so. Nuk duhet ju, qofse nuk doni, mos të përgjigjeni ose mos thuani asgjë në pyetjet që ju parashtroj unë. Anything that you say will be recorded and could be used in evidence in a later tribunal proceeding, including a trial. Gjithçka që thoni ka më konë incizume dhe ma vonë mundet mu shërby si dëshmi para procedurës më të tjeshme para tribunalit në gjykim. Do you understand this? A e kuptove këta? Okay. Mr. Shoga, you have the right to be assisted by a legal representative or a lawyer of your choice. Do të thotë e keni drejtën me qenë prezentum ose me pas prezencën e avokatit, në cilën e zgjidhni vetë. If you cannot afford legal representation, the tribunal will arrange this for you at no cost. Në qoftë se nuk keni, do të thotë, para për ta mbajt avokatin, atë tribunali do t'ju jep një pa para. Do you understand this? A e kuptuat këtë? Please say yes when you understand for the Qoftë se e kuptoni, atër thuni po, adin që t'dihet. Po, e kuptova. I understood. Për që të mbrojtjen time këtu për me komunikua, po? It's just for my protection, for communication with you, right? Yeah, it's just that you mean, did he ask about saying yes, or is that a question about the lawyer? Or? Apo pyetni, apo çka është puna? Punë avokati, po në qysh ke... I just wanted to clarify the lawyer's issue. Okay, well, we can talk about that. You have a right to have a lawyer with you during the interview. Ju keni drejt, e ki drejtën me pas avokat me ty gjatë intervistës. Që shë përmenën më herë. As I mentioned earlier. Yeah, you mentioned it when we arrived here. You mentioned a lawyer. Po, para se të vim këtu, ju e përmendet do të thotë avokatin. Just to be clear, you didn't at that time ask for a lawyer. You asked if you, right? Is that right? Vetëm sa për sharim ju nuk kërkut avokat, po kërkut pyetët. When we walked into the room, you said, I might need a lawyer, and we said, we'll explain to you all your rights once we start the interview. Is that right? Kur hena më zyre, could you please... When we came into the room, you said that you might want to have a lawyer for this interview. Kur hymë në dhomë, ju thatë që ndoshta do të kishit pas nevojë që të keni avokat për këtë intervistë. And we told you at that time that we would start the recording and explain to you all your rights. Dhe ne ju thamë që do të fillojmë, në atë kohë ju thamë që do të fillojmë t'incizojmë dhe do t'ju lexojmë gjitha drejtat që i keni. Okay, so that's what... I apologize. No, there's nothing, no reason to apologize. S'ka nevojë me kërku falje, s'ka arsye. It's important that you understand your rights and that you make the decisions that you want to make. Është më rëndësi që ju ti dini drejtat e juaja, ti kuptoni drejtat e juaja dhe ti bëni zgjedhjet, mi bëj zgjedhjen çashtu që çdon vetë. Se kum lutur me me që zgjushë atë krye. Ai më shkollë jo, dhe tash kanë probleme me mua, ti vazhdo të krye. Now you have problems with me until I understand, because as I said earlier, I'm not very well educated and I have problems with understanding. It's no problem. It is not a problem. That is. Nuk është problem fare. Okay. Now, but I want to make sure that you understand this right to have a lawyer. Po unë du më kone qartë që ti po e kupton këtë drejt për me pas avokat. You, just to repeat it, you have a right to have a lawyer during the interview of your choosing. Ke drejt për me pas avokat që ti e zgjedh gjatë kësaj interviste. And if you cannot afford a lawyer, if you don't have enough money to pay for a lawyer, then the tribunal can pay for it. Në qoftë se nuk ke parat mjaftueshme, në qoftë se nuk mundesh me pagu avokatin, atëherë tribunali e pagun. Ata paguajnë. Se nuk e lan që orë që më.
Më falën një? Ky vëlla që erë për Gjermania në të paguaj, dhe s'ka problem. My brother who came from Germany, he said I'll pay for the lawyer. I already discussed that. Okay. Why don't we get clear on that? Do you understand your right, first of all? A I kuptove drejtat tua? Okay. Do you want to arrange for a lawyer for this interview, or do you want to continue the interview without a lawyer? Do të thotë, a ke dëshirë bëjmë këtë intervistë me avokat, apo do të vazhdojmë pa avokat momentarisht? Ja, kom pas dëshirë në. I would like with a lawyer. Okay. Then what we're going to do is stop the interview. Atëherë do ta ndalojmë tash intervistën. And do you have a particular lawyer in mind? A keni avokat, keni ndonjë avokat caktuar apo? Do you know a lawyer that you would like to get in touch with? A dini ndonjë avokat që e keni kontaktuar ose që doni me kontaktuar? Ja s'kom kontaktuar, s'do No, kontaktuar. I never contacted, but I should now. Okay. We can provide you a list that comes from the district court of lawyers who can assist you in Prizren. Do të thotë ne mund t'ju japim listë, do të thotë avokatëve prej gjyqit komunal Prizrenit, të cilët mund t'ju ndihmojnë juve. I think it's just a list of lawyers that help people in your situation in Prizren. Mendoj se është listë e avokatëve të cilët janë prej Prizrenit, janë prej Prizrenit dhe ju ndihmojnë njerëz në situata të tilla siç jeni ju. We can get that list and provide it to you. Mund ta marrim atë listë dhe t'ju japim juve. Or if you have some other way to find a lawyer, you can do that. Ose nëse ju keni mënyrë tjetër për gjetë avokat, atëherë mund ta bëni edhe ju. If it's possible, we would like to continue the interview today. Nëse ka mundësi, ne po kemi dëshirë që ta vazhdojmë intervistën sot. Obviously, you'll need time to find a lawyer and consult with the lawyer. Normal ju keni ju duhet kohë për ta gjetë një avokat edhe për mu konsultu me ta, me folë me ta. Sa kohë më japin këta? How much time will you give me? The time that you need. Kohën sa ta dush, sa duhet kohë tash. Okay. No. Ta se duhet ju. As much as you say, not me. No, it's not our decision. It's as much time as you and your lawyer need. Nuk është vendimi jon, është koha që juve ju duhet, juve dhe avokatit tuaj. Okay. Në eventualisht. Rregull? It's a little after 11 o'clock now. Do të ka kaluar 11 ora tash. We will stop the tape and we will get this list to you. Do ta ndalim incizimin dhe do t'ju japim këtë listën e avokatëve. La të më mojoni me kuj. Can I say something else? Yes. Po? Nese. If Linë dyshimi tonë. Unë më marrë me justa. If you have a suspicion on me, as he says, I will come with you. I don't have to go at home at all. So if you have any doubts about me, I can come with you. It's not a matter of. Well, we can talk about how to arrange that. Do të folim se si ta rregullojmë këtë shoj. I mean. Okay. Yeah. Okay. Should we stop the recording now? Yeah. Is there anything else that needs to be said? No. But the only question is, do you want to take care of this, getting a lawyer yourself, or do you want us to provide you with the list of lawyers in prison? Do të thotë vetëm ja çështja është, a doni me gjetë avokatin vet, apo doni me gjetë na listë të avokatëve prej Prizrenit? Yeah, I don't. I'll find it myself. Okay. And do you then can we then contact you, for example, later today to see what the situation is? E mandeja mund t'ju kontaktojmë më vonë sot ta shohim se si është situata apo? Sot? Today? Yeah, hopefully. Do you think it will be possible for you to arrange with it today? Po mundësisht, a ka mundësi që të rregulloni këtë punë sot? I don't know. Okay. Okay, but we can discuss that. Okay, but it's. We are here from The Hague, and it's important that we meet with you as soon as possible. Do të thotë ne jemi këtu, kemi ardhur prej Hagës, dhe është shumë e rëndësishme të takohemi me juve sa më shpejt. So you need to find a lawyer today
and talk to the lawyer today. Ju duhet ta gjeni një avokat sot dhe të flisni me ta sot, me fol me ta sot. And if possible, we would like to continue the interview today. Dhe nëse ka mundësi atë kishim pas dëshirë që ta vazhdojmë intervistën sot. As I said, we will give you the time you need with your lawyer, but we need to do this as quickly as possible. Thash edhe më herët, ne do t'ju japim gjithë kohën që juve ju duhet me avokatin, por do të kishim pas dëshirë që këtë ta bëjmë sa më shpejt. Okay? Po, ti kisha ditur në këto rregulla, për shembull, e kishna përgatit më herët. If I knew all of these rules, I would have prepared earlier. No, don't apologize. That's okay. Mos kërkoni falje, në rregull është ajo. That's fine. I apologize. No need to apologize. S'ka nevojë për të kërku falje. It's a long trip you made. Well, that's okay. The point is we want to try to continue. Në rregull është ajo, po është çështja është që na po dojmë me vazhdu këtë sa më shpejt. Intervistë. Po është problemi, s'ka po tash nuk po di të avokatën të cilët ata I kërkoj. Apo kanë janë detyrën gjykata, apo janë dikun, janë në mbrojtje nuk. It's not a problem, but I don't know where the lawyer is or the lawyers that I'm going to look for them. Are they in the court or where they are? Well, of course. You can only do what you can do. Po sigurisht, çka të muni ato e bëni. Nuk do të më hapu. Kurse se di çështën e avokatëve, atë që më thotë se dan. I cannot say whether today because I don't know the lawyers. How they stand. All I was trying to say is, please try your best. Ne po mundohem me thon, do të po mundona me thon veç munoju më së miri ti çka mund. And please start. Ajo komenton 100%. That would be 100%. Okay, and please start right away to look for a lawyer. Edhe filloni me një herë kërkoni avokat. Okay. Ju lutem. Okay. Okay, the time by my watch is 11:15. Do të thotë ora sipas orës time është 11:15. And we'll now stop the recording and seal the tape together with Mr. Solberg. Dhe tash do ta ndërprejmë incizimin dhe do ta vulosim kasetën bashkë me juve, bashkë me zotin Zogaj.